tjetër, kemi një tjetër efekt terapeutik që ka bazë sodën. Po, përveç se sigurisht, që do përdoren maska të përvoja jo në punë tashi, mund themi po bëhet mbi 20 vjeçare, dhe një ditë të bukur, më vjen një çift, ku burri kishte variqe në testikuj. Kuptohet të ishin të shqetësuar, jo operacioni, jo si do dali, jo rezultati, çifti prisin pa diskutim, atë lulen e jetës tyre, prisin fëmijën, e mbasi vinë nga spitali aty, ne fillojmë që t'ju japim këto këshilla, dhe midis të tjerave, ju thash kështu. Ju do të filloni një trajtim, që ndosha mund të duket pak kështu gjë rëndomt, ose pa rezultat, por do të veproni në këtë mënyrë. Nëse mund të ndajmë dhe këtu? Marim për shembul, bishta hudrash dhe qepe, ato që bëjnë atë gërshetin, kështu që i varim hudrat ose qepet, që nuk janë të përdorshme, që nuk është të i konsumojmë. Ne i marim dhe i flakim. Po. I marim dhe i zijim në gjysë litër uji, në një litër uji. Dhe marim pastaj personi, që ndroni i zhveshur, 30-35 cm mbi këtë avullin, mbi këtë tenxheren, po. Dhe ndërko, në çajin e bishtave të hudrës, do të hedhim nga një lugë çaj me sodën e bukës. Për shembull, ja, edhe kaq. Nuk e kishim dëgjuar ndonjëherë. Hedhim sodën e bukës dhe kjo fillon që të çlirojë një gaz të vrrullshëm, i cili kuptohet ai gazi ngrihet në reakcion me bishtat e hudrës. Me bishtat e hudrës, pra tham që aty ka kripra, atë punë që bënte uthulla këtu, për shembull, aty e bëjnë ato kriprat e squfrit që ndodhen tek këto bishtat e thara të hudrës. Çlirohet gazi, vazhdojmë 2 minuta, hedhim përsëri edhe një lugë çaj tjetër. E bëjmë sa përfundon njëri procesi gazi, hedhim tjetër. 6 deri në 7 lugë çaj me sodën e bukës i hedhim tek çaji. Qartë. Atëre testikujt përshkohen nga këto fluskat. Avujt dhe fluskat. Edhe avujt e kështu. Dhe fillon të ndihen një çlirim të tyre që ditën e parë. Në moment që mbarojmë këtë proces, atëre vendosim pak krem antirudh, një zbutës, ndonjë vaj kokosi, ndonjë gjalp dele, ose dhije potken, pra një zbutës, shërën si ka, në mënyrë që gjatë natës dhe ditës, organizmi, këto ente e qarkullimit të gjakut në testikuj, të na imbaj si tu ashtë jo të ngërç, jo të të kuru, rapor të lirshme. Rezultati ishte i mrekullueshëm, çifti mori 2 fëmijë si yje. Vetëm që nuk kishin ata bishtat e hudhrës, se çuditshme do. Ata vetëm që nuk u bën profesora. Kështu. Por ishin vetëm të vërtetë shumë inteligjente. Këtë histori, doktor. Por kemi patur edhe shumë raste të tjera që soda e bukës, bishtat e hudhrës, kremi dhe diçka tjetër na kanë dhënë shumë përmirësime edhe te këto enjtje. E kujt i shkonte në mendje që soda e bukës kishte kaq veti? Të bënte me vërtet këtë mrekulli, por ja që ka funksionuar mrekullisht mirë. Dhe jo vetëm, dhe kushtet disa të tjera sëmundje ndoshta të pas zbuluara që mund të kenë ndikim me anë të sodës.